Hajdari rrezikon shkarkimin, 6 pyetjet nga vëzhguesit e OMN që gjunzuan gjyqtare në apelit. Gjyqtari e gjykatës së apelit Tiran, Fatmira Hajdari, ka dalë këtë të hënë para Komisionit Pavarur të Kualifikimit, shoqëruar nga dy avokatët e saj, Maksa Xhia dhe Ilira Dane. Rivlerësimi i gruas së të ndjerit Azem Hajdari bëhet në dy kritere, pasurinë dhe figurën. Pas konstatimeve të KPK dhe DSIK, të cilat kanë raportuar se Hajdari është në papërshtatshmëri pasi ka mos përputhje me deklarimin e pasurisë, edhe vëzhguesi i ONM, Teo Jacobs, duket se i ka gjetur të pajustifikueshme deklaratat e Hajdarit. Madje ai është shprehur se janë pafund pyetjet që janë lënë pa përgjigje në rastin e saj. Pyetjet nga ndërkombëtare që mund të shkarkojnë Hajdarin. Teo Jacobs: Po lexoj gjithë këto fakte të përmbledhura të cilat nga një këndvështrim tjetër marrin një tjetër kuptim. Nuk po ju akuzoj pse nuk dhat një përgjigje, por po ju jap një shembull atë për sallën në qytetin Studenti. Faktet janë: Një kredi 19 milion, fakti i dytë një kontrat qiraje 2 vjet më vonë në 2009, dhe duke qënë se ka kaluar një periudhë, kredia u disbursua në dy këste. Pra ky biznes nuk eci, ishte një dështim. Ju merrni një kredi 19 milion lek, nëse bëjmë për llogaritjet, duhet të paguani 3.5 milion lek në vit. Qiraja është shumë e madhe se aktiviteti dhe për të qënë të sinqert, ky aktivitet ishte një dështim. Por më pas ju e shitët këtë biznes në 160.000 euro për një biznes komplet të dështuar. Unë po ju pyes dhe ju nuk përgjigjeni. Pse dikush merr një kredi në 2007, firmos kontrat në 2009, pse e keni marrë këtë kredi para kontratës së qeras? Pse dy biznesmen arxojnë 160.000 euro për një biznes të dështuar? Në Belgjik, për këtë ne themi, kjo nuk është normale. Pse ju më pas e përshkruat si kursime familjare? Pra, unë mund të vazhdoj me orë të tëra me pset e mia. Ka pyetje që janë lënë pa përgjigje. Të gjitha këtyre pyetjeve, Fatmira Hajdari ju përgjigj duke thënë: Gjithçka fola është e vërteta, me të gjitha ato që thash dhe ju kam vënë në dispozicion se deklarimi im është i sakt. Nuk kam kryer fshehje të pasurisë, nuk kam kryer deklarim të rem. Kam plotësuar formularin e pastërtisë së figurës në mënyrë të sakt. Nuk kam kontakte të papërshtatshme. Kërkoj riçeljet e hetimit për kriterin e tretë për aftësitë profesionale. Nëse kjo kërkesë rrëzohet, kërkoj konfirmim në detyrë. Ndërkohë që KPK për këtë kërkesë të fundit ju përgjigj. Në riçeljet e hetimit të kemi kthyer përgjigje me email. Trupi gjykues la për në datën 18 qershor vendimin.